Qeveria e Isa Mustafes ka qenë e detyruar që të ndjek linjat bugjetore të hartuara nga qeveria Thaçi 2. Mirë po 7 muaj pas formimit të kësaj qeverie, këto linjë do të mund t'i ndryshoj sa do pak. Në qeveri thonë se tashmë ka filluar procesi i rishikimit të bugjetit, ndërsa njohësit e ekonomisë e vlerësojnë si të domosdoshëm një proces të tillë. Zëdhënësi i qeverisë së Kosovës, Arban Abrashi, ka thënë për Tribuna Channel se procedurat e rishikimit të bugjetit kanë filluar. Si pas ti tashmë janë marrë kërkesat e organizatave bugjetore nga Ministria e Financave për projekte të ndryshme, dhe është bërë rishikimi i tyre. Abrashi ka thënë se ka kërkesat të ndryshme të cilat kanë ardhur nga shumica e organizatave bugjetore. Me rishikimin e bugjetit dhe do të shihen mundësit e akomodimit të këtyre kërkesave duke u bazuar në mundësit bugjetore. Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale nuk ka bërë të ditur se kur do të përfundoj rishikimi i bugjetit. E në anën tjetër, profesori universitar i ekonomisë Halim Gjergjizi thotë se kjo qeveri duhet të bëjë shumë më tepër në aspektin e krijimit të kushteve për zhvillim ekonomik. Sipas tij, buxheti aktual më shumë është konsumues se sa është i orientuar në zhvillim ekonomik. Gjergjizi thotë se qeveria është e detyruar të bëjë rishikimin e buxhetit, pasi buxheti aktual është i trashëguar nga qeveria e kaluar. Kjo qeveri është detyruar të bëjë një rishikim. Aș mai tepăr kur disa parametra bugjeti pra edhe nuk realizohet. Por sipas udhëzimeve çfarë ka dhënë Ministria e Financave rreth rishikimit të bugjetit nga do të thotë institucionet bugjetore, shifet se ky rishikim do të jetë më tepër të karakterit të kursimit. Gjergjizi thot se qeveria aktuale e ka vështirë që brenda 6 muajve të ridifenoj proceset zhvillimore dhe si pas ti proceset ekonomike në përgjithësi janë të imponuara nga jashtë. Partitë opozitare në vazhdimësi kanë kritikuar qeverin për keq menaxhim të mjeteve publike.